Përshëndetje miq, jemi në Making of në këtë puntat të radhës ku do flasim për filmin Super 8, një film mister thriller amerikan i vitit 2011, i drejtuar nga G. Abrams, ndërsa është prodhuar nga Steven Spielberg. Super 8 u publikua me datë 10 qershor të vitit 2011, filmi u pranua mirë nga kritikët dhe u vlerësua për pamjet vizuale, muzikën dhe për pjesëmarrjen e shumë aktorëve të rinj. Filmi pati një sukses komercial ku ka arritur vlerën prej $260 milion dhe pse u bë me një vlerë prej $50 milion. Filmi mori disa çmime, propozime kryesisht në kategorinë teknike dhe efekteve vizuale. Tani do të njihemi me trailerin e këtij filmi dhe më pas me historinë. I've got nothing against your friends. I like your friends. Well, things have obviously changed for us. I have to help Charles finish his movie. Be good for you to spend some time with kids who don't run around with cameras and monster makeup. Could you close your eyes, please? Yeah. And action! Guys, watch out! Run! Go! Go! An eastbound freighter derailed. What the cargo was on that freighter, we don't know. I can't tell anyone. I know. I understand you have concerns about our cargo. Colonel, there isn't anything else that I should know with, sir. I can assure you the answer is no. We've got calls from people who found local dogs, but the calls coming in aren't local. Lucy! It's like they all just ran away. I've got property damage. I've got theft. I've got 9 people missing now. There are things happening around here that I can't explain. We have to find this thing. I don't feel good about this. Go! I saw it. No one believes me. I believe you. What the hell? Si që njohëm me trailerin e këtij filmi bën fjalë për një histori të vitit 1979 ku një grup të rinj në një qytet të vogël në Ohio u bën dëshmitar të një përplasje katastrofike të trenit duke bërë një film ku më pas mendonin se kjo nuk ishte një aksident. Menjëherë pas kësaj ngjarje në qytet ndodhin ngjarje të pazakonta më parë, zhdukje të pazakonta. Bashkia e qytetit paraqitet të zbulojë të vërtetën, diçka e tmerrshme që ata nuk e mendonin. Ne tani do të njihemi me intervistat e aktorëve kryesor që marrin pjesë në këtë film, regjisor, skenarist dhe gjithë stafi teknik i këtij filmi. E ndjekim dhe rikthehemi sërish. Super 8 came out of 2 separate ideas. One was the idea of doing a film about kids making Super 8 movies in the late 70s, early 80s. And the other was a sort of monster movie idea that I'd had. And one was a group of characters that I sort of loved, but without a story that would, I think, compel people to go see it. And one was a kind of compelling premise, but no original characters. So I sort of tried to combine the two and found that they sort of serviced each other in a cool way. So that was the idea. One of the challenges of Super 8 is that the cast of the movie has some adults and some kids, and I wanted the kids in the movie to feel like genuine, real, soulful kids, and not sort of entitled, actory kids, which is often, what you get. And the search was endless, and took months and months and months and months and months, and it was pushing production because we couldn't find people. And but we had an amazing casting director, April Webster and Alyssa Weisberg. They were just wonderful. They just saw thousands and thousands of kids. I'm the deputy, I guess you'd say, of this small town, and I'm a father of a young boy of 14,
and a town of about 12,000 people. And it's a quaint little quiet town like most towns of 12,000 people are, until strange occurrences begin. My son, Joe, his main goal in life is to help his friends produce this little movie they're making with a Super 8 camera, which hence I imagine the name of the movie, Super 8. And it's something that they capture on the film that sort of gives clues to the mystery of the film and what happens within the storyline. Within the town, there's a terrific accident dealing with a train which has been derailed. And from that accident, oddities occur throughout the town, slowly but surely. And the military is brought in. The military comes in of their own volition because they're curious about something, and my goal is to try to find out exactly what that is. And my son and his compatriots in this filmmaking business of theirs capture something which reveals some information, and the story goes from there. The movie's called Super 8, and it's sort of about this group of kids, a lot of boys and then me, and then we live in this really small town in Ohio in the 70s, 1979, and we're just sort of, we live in this town, nothing really happens, and then this huge event happens that sort of rocks everyone's life and sort of changes it all, and we have to sort of become closer, and it's sort of crazy, this whole thing, because it's such a small town. It's a Super 8 millimeter camera that they used to use back then, and that's the camera that the kids are using to make their movie. It's so funny because when we're shooting the movie, it's like we have the real camera and they're shooting a camera. Like, you know, it's just like double things, and like then you see the mic person in one of the scenes. I was holding the mic for our movie. It's just so strange. The millimeter like the Super 8 camera seems a lot cooler because, like, I don't know, it's just a lot. I love vintage. I'm obsessed with everything vintage. So it was really cool to see that. I didn't know what a Super 8 camera was before this, and then, of course, you know, we do now. She doesn't really have anything to do over the summer. School's out, and then the kids, the boys come up and ask her, oh, well, you want to be in our movie? And she's like, oh, what the heck, I'll do it. You know, like, I have nothing better to do. And then it turns into this crazy thing that she's like, I really shouldn't have done this. It's called Super 8. It's the name of the movie. And it's about a group of kids who are shooting a movie. And it's just a random set of events that just set them on an adventure and just, like, totally insane. My character is Joe Lamb. And my dad's the sheriff of the town. And the main quality that I bring to the movie that the kids are making is the makeup. The kids are shooting the movie at the train tracks because Charles is talking constantly about production value. And so that's what we're shooting. And then the train crashes, and it just, like, sets an on-moving, like, continuous thing of, like, adventure. Like, from there, for the kids, it just starts getting worse and worse. The title of this movie is Super 8, and it's mostly about these kids that are making this Super 8 movie that encounter some really weird stuff and see some stuff they're not supposed to see, and just how the town goes through it and how crazy everything gets. I play Charles Kasnick, and he's in 8th grade, and he's the director of the movie, and he's really determined to get that movie done and get it done well. Pretty much I just watched how JJ directed, and then I transferred that as in my part. The dogs start disappearing, and the engines are missing from the cars, and just lots of weird stuff is happening, and people just don't really know what to think about it. They don't have any explanation. My character's name is Carrie, and he's a pyromaniac, and he kind of likes to make trouble and annoying the group and having a good time. He doesn't really care about all the stuff that everybody else wants to do. He just kind of wants to go off on his own stuff and have a lot of fun. He always wants production value, and that's when things off screen are happening. Like a plane is coming, like a plane is flying above you, and you want to get that in the shot, right? That's what it is. And so we all go to a train depot, and we're gonna film our movie, and then a train is coming down the tracks, and then some bad stuff happens to that train.
the town kind of starts to panic in a sense of like running around, getting their children all staying safe, because it's a kind of a little town and nothing that big's ever happened before. There's like at least 12 definitions of dude, and so we can't say freaking like so whenever we try, like whenever we're doing our scene, if we say freaking, we have to like stop, we're like gosh. And so like there's like a whole list of what we could say and what we couldn't say, and if we did say that, we'd just have to stop filming for a minute and like look at the list and go back over it. Bogus is on there, groovy, far out, gnarly, all that slang. Just kind of suspenseful, funny, drama, love story. It's like everything you can imagine. It's great. It's called Super 8, and it's about a couple kids who witness something that they're not supposed to see, and that basically sets into motion things that change the town that they live in. He wears these big glasses. He's a bit of a nerd. We're filming a short film for a film festival that Charles, the director, is Charles, who's played by Riley Griffiths. He's entering it into a contest, and it's about zombies. And yeah, I play the detective, and soon Alice joins the cast as my wife, who's played by Elle Fanning, and she's the veteran of film, even though she isn't really. She's better than all of us, even though she just started, and we're all kind of taken aback by her skills. But I'm kind of clueless. Martin's kind of the slow kid, so even though he knows she's good, he doesn't get jealous or anything. There's a scene where we're running through the town, you know, and this tank comes up behind us, and the guy is taking direction in the tank is taking direction from some guy with a mic up top, so we can't really see where he's going. And apparently, someone on set doesn't like me very much because my glasses fell off. And being the method actor I am, you know, I had to turn around and get my glasses. So I turned around to get my glasses, and the tank didn't stop. And I was like, you know, I'm gonna get hit by this tank. And someone was like, keep going, you know, and I grabbed him and I took off, and I was supposed to be behind all the kids running, but I said, screw it, and I just like ran in front of them all. I was really scared, it was intense. Jemi pra në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes, e ftuara e mbrëmjes së sotme është regjisorja Driada Dervishi. Driada, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën. Driada, mbasi keni mbaruar studimet për regjisur në Akademinë e Arteve, direkt filluat punë në teatrin Aleksandër Mojsiu. Sa e vështirë ishte për një student që sapo mbaron? Unë mendoj që e gjithë jeta është e mbushur me vështirësi dhe një nga ato momentet kryesore është ai të filluarit punë, po sigurisht mendoj që pritet me një emocion shumë të madh, sepse është fillimi një etape të re, është në një farë mënyre ajo gjeneza e një momenti në cilën ti pretendon që t'i japësh gjithë atë që ke studiuar. Është ai momenti që ti do të shpërfaqesh, ke mbledhur dhe do të japësh atë që mendon që ke nxënë gjatë viteve të studimit. E bukura me profesionin tonë është në fakt që momenti në cilin ti fillon punë është momenti kur ti fillon vërtet kuptosh edhe të futesh brenda këtij profesioni, brenda kësaj magjie të madhe, e cila ti e kupton që nuk do të mbaroj kurrë së studiuari, nuk do të lëri kurrë që ti të mendosh që unë i mbusha të gjitha ato, po themi, pikat boshe të dijes, sepse është gjithmonë një kërkim i madh për të zbuluar, për të njohur, sepse janë universitet pafund në cilat ti përballesh, përpiqesh të njohësh, siç është dramaturgjia, siç është puna me aktorin, ashtu siç është edhe të shkrish të gjithë elementet për të krijuar në fund një shfaqje. Kështu që unë e quaj një fillim drejt një dere shumë të madhe, e cila më ka dhënë shumë,
dhe mendoj që kanë ndihmuar mjaft në formimin tim, që ndoshta profesionet të tjera sigurisht të hapin mundësira për të rritur. Ajo që profesioni ynë, domethënë regjizura, po edhe aktrimi edhe në përgjithësi arti, është që në një farë mënyrë fillon dhe duke dashur të përcjellësh atë që ti do të ndash, sepse teatri është të ndash me të tjerët, është që ti ndjen thellë që fillon dhe modifikohesh brenda vetes, fillon dhe ndryshon dhe mendoj që gjatë këtyre viteve që unë punoj në teatr, e ndjej që ndryshimi është goxha i madh. Gjërat që unë para 10 viteve i shikoja me një sy tjetër, tani sigurisht ndryshimi është nga vit në vit. Ne rritemi absolutisht dhe ky është një proces që është më së i natyrshëm në natyrën njerëzore, procesi i rritjes. Por them që dimensionet në cilat bëhet modifikimi i personit, mendoj që mua regjizura dhe teatri më kanë dhënë shumë. Pra të bëhesh të regjizore, ishte një ide juaja, ishte një dëshirë, nga lindi kjo ide apo ishte diçka e trashëguar? Unë mendoj që asnjëherë njerëzit nuk e dinë se çfarë i pret dhe besoj që nuk ka rregulla në cilat ti mendon në cilin moment të caktuar të jetës vendose që të marrësh këtë drejtim. Unë sigurisht besoj që i ka elementë të ndryshëm të cilët ndikojnë në formimin e një njeriu dhe në radhë të parë është familja. Duke qenë që jam rritur në një familje ku sigurisht librat edhe muzika kanë qenë shoqëruesi të gjithë rritjes, mendoj që kjo ka ndikuar jashtëmase për të prirur edhe për të qenë më afër botës, le të themi, të ndjenjave, të shpirtërores, se sa një degë tjetër që ndoshta dikush i rritur në një familje me diçka tjetër mund të zgjedh. Nuk e di çfarë ndodh brenda njeriu në momentin që ai vendos që çfarë duhet zgjedhë. Di që ka qenë një dëshirë e hershme, dëshira për të organizuar, për të parë, për të vendosur, dhe dëshira për të përcjell emocione. Domethënë unë jam kam shumë dëshirë që të emocionohem, edhe ndoshta kam shumë, kjo e shprehet ndoshta edhe me atë tjetrën që do doja shumë që edhe njerëzit në ato emocione që unë përfshihem, të përfshij dhe ato, dhe them që ky është një nga momentet më të bukura që unë marr nga puna, kur gjithë salla është me një publik që mund të jetë gjithfarsoj, nga të gjitha moshat apo dëshirat që ato kanë, dhe ti shikon që reagojnë në njëjtën kohë për një X skenë të caktuar ose duartrokasin në një moment që ti e di që të ka prekur shumë, por nuk e mendon që reagimi do të jetë aq i fortë. Dhe them janë gjitha këto emocione që pa dashur më kanë tërhequr, edhe pa cilat tani më nuk jetoj dot. Puna ju e parë, shfaqja ju e parë mbas studimeve, eksperienca në këtë? Shfaqja ime e parë është një dramaturg shumë i madh, të cilin do doja që sa herë të më jepë mundësia të punoja me pjesët e tij. Ai është suedez, August Strindberg, është nga mjeshtrat botëror të dramaturgjisë. Dhe sigurisht ka qenë nëse ju thash në fillim për sa i përket universeve dhe të prekjeve të pafund në cilat ti arrin të futesh në një botë që ndoshta edhe se ke imagjinuar, them që një nga unë pata fatin që të trokas direkte në një univers shumë të madh siç ishte ky i Strindbergut, i cili mendoj që domethënë ne rritemi dal nga dal me kohën, por them që gjatë atij viti që jam marrë me Strindbergun, vërtet që ndjeva që shumë gjëra ndryshuan brenda. Është një dramë shumë e fortë, e cila sigurisht ka në qendër familjen edhe marrëdhëniet burr-grua, por të parë në një këndvështrim mjaft universal, duke mos nxjerr, po themi, fajtorët, por ama duke kuptuar mjaft mirë përveç asaj ngjarjes që ndodh, por edhe çfarë do të thotë të shkruash bukur, të shkruash fuqishëm një dramë. Dhe them më ka bërë mjaft mirë se pastaj isha mjaft selektive për të parë të gjitha ato që do vinin më mbas, sepse vazhdoja të kërkoja dhe mendoj që vazhdoj të kërkoj që
brumi I parë nga ajo që unë ngacmohem të jetë në atë cilësi dhe them që duke I vënë vetes një standard të lartë siç ishte Strindbergu, mendoj që ka qenë një ogur shumë I mirë dhe e ndjej vërtet që sfida ndoshta ka qenë shumë e madhe sepse ne lexojmë një libër nëse lexojmë para 10 vitesh dhe I kthehemi më pas 5 vjetësh apo janë disa libra që qëndrojnë gjithmonë në kohën tënde dhe ti rikthehesh në kohën tënde dhe ti rikthehesh vazhdimisht dhe gjen gjëra që ndoshta nuk I ke parë kurrë dhe them që Strindbergu është nga ata dramaturg që sa herë që ti rikthehesh gjen gjëra vërtet të reja dhe ndoshta edhe tronditse sepse ai është vërtet një dramaturg I madh. Dhe ndoshta duke pas parasysh moshën e re në cilën u babai, sigurisht jam përpjekur që t'jap maksimumin, por ndoshta e gjitha ka qenë edhe instinktive, çfarë ndjeja unë edhe ndërsa tani e kuptoj që është një dimension I pafund në cilin ti përfshihesh. Driada, sa e vështirë është të realizohet shfaqja 100% ashtu siç ti dëshiron? Nëse do një shfaqje të realizuar mirë 100%, duhet bësh një film. Sepse e bukura e teatrit dhe shfaqjes është pikërisht kjo, e papritura. Asnjëherë nuk e di që shfaqja si do të shkojë sepse asnjëherë nuk mund të llogarisësh se si do të jetë barometri I aktorëve në ditë të caktuara, në orë të caktuara. Ka momente në cilat një shfaqje shkon mrekullisht mirë dhe ndjehet që të gjithë janë të përfshirë, të gjithë janë të emocionuar njësoj, të gjithë mezi presin që ta nxjerrin atë emocion që kanë dhe ta bëjnë publikun sa më shumë pjesëmarrës. Ama mund të ketë ditë që dikush nuk është më në atë sepse duke qenë që ka të bëjë gjithçka me një proces shumë të ndërlikuar psiqik, po edhe fizik, kjo është sepse jo të gjithmonë e bukura e profesionit është që aktori nuk mund të futet brenda disa kornizave në të cilat ai ti shtyp një sus dhe do të jetë eksaktësisht ai që ti kërkon. Ama unë them që kjo është e bukura e veçanta e teatrit, që çdo ditë shikon një shfaqje të ndryshme, pavarësisht që ti flas të ndryshme nga emocioni dhe nga marrëdhënia dhe raportet që mund krijohen mes aktorëve, edhe atij elektriciteti që bëhet në moment që ato dalin para publikut. Dhe them që është një gjë shumë e bukur sepse shikon gjithmonë, të paktën unë nuk lodhem kurrë së pari shfaqjet. Në televizor jo, por live nuk lodhem kurrë sepse është pikërisht kjo magjia që ja sot një monolog mund të vi shumë herë më mirë nga ç'ishte menduar ose nga ç'është provuar. Ose mund të ketë një skenë për shembull që e ndjem që nuk po shkon ashtu si duhet, ama merr veten shumë mirë në skenat pasardhëse. Janë disa gjëra që ndoshta publiku nuk I vëre, ama mendoj që aktorët dhe regjisorët arrin të kuptojnë në fund të një shfaqjeje që ishte kjo që ne po kërkoni, për cilën ne kemi punuar 2 muaj, apo nuk ishte ajo që duhej. Sa kohë ju duhet ju për të përgatitur një komedi? Një komedi apo një dram, rruga mendoj është e njëjtë. Për mua procesi që ndoshta është pak I pa përkufizuar, është pikërisht momenti I përzgjedhjes, të cilit unë përpiqem t'i kushtoj shumë rëndësi duke pasur parasysh që tani më nuk janë vetëm sigurisht e rëndësishme është që të dish çfarë do t'i japësh, çfarë të ngacmon, pse duhet ta vë këtë pjesë dhe për të përgjigjur gjithë këtyre pyetjeve, sigurisht që është një rrugë e gjatë në cilën duhet të kërkosh, të lexosh, të shohësh, të përballesh dhe të diskutosh që aja vlen, se ndonjëherë shkëputemi pak nga realiteti dhe krijojmë një botë tonë në cilën mendojmë që gjërat duhet të funksionojnë kështu siç ne mendojmë, por faktikisht duke qenë që është një art kolektiv, është e domosdoshme që të gjithë të ndjejnë atë që ti ke ndërmend të japësh dhe kjo është dhe e bukura. Po nga ana tjetër duhet të kesh parasysh shumë faktor, a është gati publiku, a do ta kuptoj këtë dhe sigurisht unë mendoj që edhe mbasi vendoset kjo është një proces që unë e kam deri në ditën që shfaqja jepet. Dhe me të vendosur, po themi, këtë periudhën e përzgjedhjes, pastaj për mua është çdo gjë shumë e thjeshtë sepse vërtet që dua ta nxjerr, nëse jam ngacmuar edhe frymëzuar deri në atë pikë që tani dua vetëm që t'ua
t'ju përcjell aktorëve që ato të arrin të krijojnë figurat e tyre dhe unë të arrit të krijoj spektaklin, mendoj që pastaj kjo është varet, po besoj një muaj e gjysmë është periudha, po e themi, nëse flasim dhe për shfaqje me aktorë të mëdhenj. Sigurisht ka shfaqje që mund të punojnë edhe për një muaj, por duke vendosur momentin në cilin, duke quajtur momentin në cilin është vendosur se çfarë do të vihet. Ndërsa ajo pastaj është pa limit. Me që pyetja ishte edhe për komedin, flasim pak për komedin Stewardesat, duke parë që në këtë komedi ka pasur shumë aktorë të rinj. Si është punosh me të rinjt? Unë kam punuar me aktorë të rinj, po asa që kam punuar me aktorë të vjetër, mendoj që është diçka shumë e bukur të jesh vazhdimisht në kontakt me njerëz që gjithmonë kanë diçka për të dhënë. Dhe unë këtë e vlerësoj shumë. Ndoshta është relative, pastaj është me eksperiencë apo pa eksperiencë. Në moment që unë përpiqem që të kem rreth vetes njerëz të cilët e mendojnë si unë, e duan teatrin po aq sa unë, edhe ndoshta jam me fat që vërtet ka akoma të rinj të cilët besojnë tek teatri, sepse duke qenë që jemi të gjithë në një krizë të pambarimisht tranzicionale, ndjenjash, parimesh, virtytesh, apo nuk di çfarë emri t'i vë tani, mendoj që është shumë e vështirë që të gjesh të rinj që vërtet besojnë edhe e duan teatrin, besojnë në fuqinë e tij, sepse mendojnë, dhe unë them kjo vjen dhe natyrshëm, duke qenë që është nevoja e gjithkahershme e njeriut që të ketë një kënd në cilin ai zbërthehet, në një kënd ku ai harron të gjitha telashet e ditës, një kënd ku ai do të shkëputet nga realiteti, nga taksat, nga pagesat, nga hallet edhe 1001 gjëra të zakonshme, të jetës së përditshme në fakt, dhe për të shkuar diku tjetër, për të bërë një proces të brendshëm që fakti që edhe gjatë periudhës së luftrave, me gjithë luftrat që kanë qenë, që ky planeti i dashur ka kaluar pafund, mendoj që ka qenë kjo nevoja, kjo nevojshmëri, domosdoshmëri për të dhënë, por edhe për të marrë. Dhe them që nëse përderisa ka aktorë dhe njerëz që e besojnë akoma këtë, kjo është dhe arsyeja që teatri do të vazhdojë që të jetë. Premiera Ëndra një natë vere? Ëndra një natë vere është dëshira ime shumë e madhe që besoj që arrita dhe mendoj që kam arritur të shpreh atë çka ke dashur, çfarë unë jam përpjekur të akumuloj edhe të arrij gjatë gjithë këtyre viteve që unë jam marrë me teatrin. Absolutisht të prekësh një gjigant siç është Shakespeare-i është vërtet një sfidë, por ama mendoj që ka një shprehje shumë bukur që thotë nuk ke nevojë që të lodhesh shumë me Shakespeare, sepse ai është vetë një gjigant edhe të mban hopa. Kështu që e rëndësishme është që ti ta kuptosh atë. Mendoj që e gjithë ëndra ishte ajo që unë kam menduar dhe e kam kuptuar pse jam e dashuruar me teatrin. Është pikërisht përfshirja 3 elemente shumë të bukur që ai përfshin në komedi, që janë pikërisht realiteti, teatri edhe fantazia. Mendoj që kjo përbën atë. Si e priti publiku? Për te i pritshmërisë, nëse mund ta themi këtë tani më, sigurisht jam vërtet shumë e kënaqur sepse besova dhe është shumë e rëndësishme të besosh. Shpeshherë dëgjoj që bëjnë pyetje që si ka mundësi me të gjithë problemet që ka Shqipëria, ashtu siç ka edhe problemet e mëdha që ka dhe teatri, që nuk mund sigurisht është brenda kësaj shoqërie. Mendoj që është shumë e nevojshme që të mos humbasësh besimin, që profesionin që ti bën ta duash, çfarë do lloj profesioni. Në moment që ne e duam atë që bëjmë, atëherë prodhojmë dhe në një mënyrë ose një tjetër do falim se s'bën lumturi. Do ta falim të lumturi me njerëzit që rrim, do ta falim me ato me të cilët ne ndajmë, po ama do krijojmë dhe një qetësi edhe ju në punën tuaj. Nëse do të vini të stresuar, të lodhur sepse gjithçka ju është kryer rutinë dhe njerëzit me të cilët punon nuk ua bëjnë të bukur këtë. Do vini në një moment që ju do ta reflektoni në një kafe me shoqen, në familje. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme ta duash. Dhe unë them që
jam me fat ndoshta që bëj atë që vërtet dua. Dhe mendoj që e gjitha kjo pastaj reflektohet vetvetiu në punën që ne bëjmë, në atë që duam të japim, dhe them që ëndra e Shakespeare-it mendoj që ishte një kurorëzim pikërisht për të dhënë këtë, për të dhënë shumë dashuri edhe për të shkëputur nga gjërat e rëndomta. Në përgjithësi sa i ngrohtë është publiku i teatrit Aleksandër Mojsiut? Publiku dursak. I ngrohtë është kaliente. Si deti. Publiku dursak, unë kam arritur ta njoh, ashtu siç në proces duke njohur veten, njohim është vërtet shumë e bukur që njihemi paralelisht. Dhe mund të vëre që nëse në fillim kishte një lloj tërheqje sepse ishte një moment, po themi që ata shihnin një shfaqje shumë rrallë, por ama ndjej që ka qenë një publik shumë i kultivuar, sepse në Durrës ka pas një jetë aktivitetesh, po edhe teatri shumë të ngjeshur. Dhe sigurisht shkëputja ka bërë të vetën, ama unë ndjej që nga viti në vit dëshira për të rikthyer dhe mendoj që të 3 vitet e fundit madje kam ndier më së miri këtë gjë, sepse kjo vërtetohet mjaft mirë nga pjesëmarrja, nga numri i shfaqjeve që jepen aty dhe vërtet unë shoh si një arritje shumë të madhe dhe e kuptoj dëshirën e tyre. Nëse ne kemi dhe të mendosh që është një publik jo i kultivuar, dhe këtu flas për gjithë Shqipërinë, sepse në moment është një shoqëri e cila 10 vjet mezi mori veten dhe njerëzit i braktisën të gjitha sallat dhe sigurisht u punua me ata njerëz që vërtet donin, besonin dhe bënin me përkushtim këtë gjë. Por si ishte në përmasa goxha të vogla për shumë arsye. Ndërsa tani ndjehet që gjërat kanë ndryshuar, domethënë ndoshta zbrasia nga e përditshmja internetit apo edhe televizioneve jep atë moment që ta jep vetëm një shfaqje live, emocionin e drejt për drejt, të dëgjuarit të një muzike, të një opere, të shijuarit e baletit edhe të teatrit. Dhe them që duke parë numrin që është gjithnjë në rritje, është vërtet shumë e bukur kur e shikon që ndryshim po ndodh aty përpara syve të tu dhe e kupton që njerëzit kanë nevojë që të shohin gjëra të mira dhe nuk ka rëndësi se ku e jep shfaqjen, e rëndësishme është që të ndash me këta njerëz dhe ata në të njëjtën mënyrë ndajnë me ty emocionin. Në çfarë besoni se një teatr mund të jetë i mirë, nga se rrëmbehet publiku? Nuk e di se çfarë alkimie ndodh dhe çfarë procesi kimik ndodh brenda në momentin që dikush shikon një shfaqje të mirë dhe ndjen si një nevojë të duar trokas apo të qesh apo dhe të qaj. Është ndoshta është një nga misteret e kësaj bote. Di që emocioni mendoj që të gjithë mrekullohemi kur shikojmë një pikturë të bukur. Edhe nuk ka rëndësi se sa bagazh apo nga cila stres shoqërore vjen. Nëse është e bukur, ti e kupton që është e bukur edhe pse nuk di ta shpjegosh që pse. Nëse do bënim një, po themi, bisedë shkencore, mendoj që do të ishte e lodhshme për të thënë që duhen një mori elementësh që një shfaqje të jetë e mirë. Dhe absolutisht, po mendoj që do të jenë disa terma teknik të cilët nuk është që do të ndihmonin shumë publikun. Nëse ne do t'i jepshim një mori shenjash, po themi që pse një shfaqje është e mirë sepse ka një tekst shumë të mirë, ka aktor shumë të mirë, sepse ka një skenografi shumë të mirë, sepse ka një muzikë shumë të bukur që godet aty ku duhet, sepse ka mira etyde të vogla të cilat bëjnë atë të madhen dhe japin në fund atë që ti do të përcjellësh. Por publikut nuk intereson kjo, asa ti e lodhur, asa e përpjekur, as sherrët dhe orët e pafund të provave që ti mund të kesh bërë. Ai do që kur të vi, të harroj që ku është dhe të futet aty në atë që ti do t'i servirësh. Dhe nëse arrin kjo, që ai ka harruar gjithçka që jashtë, makinat i bjen borive apo që ora ecën, atëherë mendoj që është arritur një shfaqje e mirë. Rikthehemi pak sërish tek dramat dhe dramat që ju jeni vlerësuar. Çmimet që keni marrë. Drama Vajza me prik. Vajza pa prik. Unë mendoj që çmimet janë shumë relative. Nuk e kam, sigurisht jam kënaqur në momentin që e kam kuptuar që ka disa njerëz që
më kanë vlerësuar dhe sigurisht i falenderoj të gjithë. Por mendoj që është përtej çmimeve. Unë mendoj që teatri janë të pak, ndoshta te sporti mund të jetë një çik më agresive kjo dëshira për të marrë çmime. Mendoj që nganjëherë, jo se nuk besoj në çmimet që ndahen nëpër festivalet tona. Ndoshta nuk më takon mua që ta gjykoj, po edhe mund të më takojë që ta gjykoj, por është një histori shumë e gjatë që tani nuk do doja që të ndalesha shumë. Më them që këtu janë gjërat shumë relative, ndodh shpeshherë për hir të lobingjeve të ndryshëm që i jepen mundësi disa personave që dikush mendon që kanë diçka për të dhënë, por që në sytë të tu mund të mos jetë kështu. Domethënë është diçka shumë relative. Unë absolutisht jam vlerësuar shpesh, pothuajse në festivalet që kam marrë pjesë, mendoj që vlerësimi duhet të jetë diçka tjetër. Dhe unë këtë e kërkoj, ndoshta këtu mund të insistoj dhe mund të flas. Vlerësimi duhet të jetë në fillim për figurën e artistit. Vlerësimi duhet të jetë në ata që krijojnë dhe përpiqen pafund që të sjellin diçka në atë dheun tonë të dashur. Dhe për këtë them është një sfidë shumë e madhe. Është duke i rikthuar asaj. Nuk duhet që kursesi, dhe këtu e them për të gjithë artistët, për gjithë komunitetin e artistëve, nuk duhet kursesi që këtyre njerëzve të zvetnitet dëshira, të zvetnohet, të zbehet dëshira për të marrë me artin. Sepse një shoqëri e cila nuk ka një kulturë edhe është destinuar që të mbarojë shumë shpejt. Dhe për këtë them, dhe kjo ndikon në të gjitha dashje pa dashje, në të gjitha shtresat edhe në të gjitha shoqëritë. Është e domosdoshme. Këtu them që duhet ripar dhe duhet rivlerësuar figura e artistit. Folëm pak më parë për komedinë, flasim pak edhe për tragjikomedinë. Po, unë tragjikomedi ka qenë Tango? Tango, po, është një pjesë që unë e dua shumë, pafund, ashtu siç adhuroj. Domethënë, krijoj një lidhje shumë të bukur me të gjithë dramaturgët dhe për fat të keq, ato s'janë më. Edhe këtu ndihesh akoma më keq, sepse vërtet që do t'i takosh këta njerëz, kuptosh çfarë ka ndodhur në trurin e tyre që ata kanë arritur të shkruajnë diçka kaq të bukur, në cilën ti ndjen veten shumë mirë. Tango është kurrevepra e një dramaturgu shumë të madh, Slavomir Mrozhek, i cili ajo që më ka intriguar mua është pikërisht kriza e madhe e familjes, nga e cila detyrimisht kalon në krizë dhe shoqëria. Por e parë gjitha në një këndvështrim tjetër. Në këtë pjesë janë prindër që duan të jenë modern dhe djali i shtëpisë i cili i lodhur nga gjithë ky kaos, nga një shoqëri pa rregulla, vendos që duhet i rikthehen rregullat. Sigurisht është e parë gjitha dhe në një, po themi, grotesk, shumë ka goxha sarkazm dhe nëse ka një pjesë që unë vërtet do doja t'i rikthesha, tani më mbas do të ishte tango. Është pikërisht tango. Driada, diçka të re, diçka që ke menduar të edhesh në skenë së shpejti? Në fakt, jam në një moment ku jam mes 3 përzgjedhjeve të mëdha. Edhe ndoshta është herët sepse në darkë them po e vendosa këtë do vë, pastaj në mëngjes mendoj që ajo tjetra është më e mirë. Jam një çik në një moment pak kyç. Sigurisht mendoj që brenda shumë shpejt do ta vendos se cili nga këto janë të 3 dramaturg shumë të mëdhenj dhe që për mua është vërtet një sfidë dhe them që do jetë cilin do që të zgjedh, jam e sigurt që do të m'japin shumë, edhe së brëndshmi edhe për tu rritur por akoma jam e pavendosur, domethënë e kam këtë defekt që e lë pak deri në momentin e fundit. Driada, unë të falenderoj që keni qenë e pranishme në emisionin Making of. Faleminderit. Të nderuar miq, ne do të shkëputim pak çaste dhe do të shkojmë në publicitet. Të nderuar teleshikues, këtu përfundon dhe Making of i për mbrëmjen e sotme, do të rishihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë. Deri atëherë, mirë takofshim.